Për 7 muaj në Kosovë kanë vdekur 54 persona në aksidente trafiko. Krahasuar me të njëjtën periudhë kohore të vitit të kaluar, ka rënje të numrit të aksidenteve, derisa dhe numri të vdekurve është 13 më pak. Të gjitha llojet e aksidenteve do të kanë shënuar një rënje. Sa përket aksidenteve me lëndime kemi rreth 350 raste më pak, apo rreth 900 persona të lënduar më pak. Kemi 107 raste më pak të aksidenteve me dëme, dhe rreth 450 raste në përgjithësi me pak se përket numrit të aksidenteve. Si pas policisë, faktor kontribues të aksidentet të trafikut, në shumicën e rasteve është shpejtësia, derisa mos përdorimi i ripit të sigurisë, ndikon që aksidentet të përfundojnë me fatalitet. Edhe pse shpejtësia është lejuar deri 130 në orë, këtu shpeshherë nga si din ta bojnë edhe ta dyfishojnë shpejtësinë, gjë që është me shumë rrezik. Sipas statistikave të policisë së Kosovës krahasuar me vitin e kaluar në 7 muajt e parë të këtij viti, policia e Kosovës ka shqiptuar rreth 12.000 gjoba më shumë në trafik. Për të ulur numrin e aksidenteve, policia e Kosovës poshtë detyrave të përditshme ka realizuar shumë aktivitete të tjera për sensibilizimin e qytetarëve për respektimin e rregullave të trafikut rrugor. Është si këshill për gjithë vozicët që të jenë të kujdesshëm, që t'i shmangën shpejtësisë, t'i shmangën të i kalimeve të rrezikshme. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.